Më është bashkuar studiuesi Aurontare, falendurit që e këtu Auron, për një qështje që në fakt e kemi bërë biset të në studio, kam pasur ministren, në bërë një intervist me kreun e fondit Shqiptarë Amerikan, Michael Granoff, për Butrintin. Butrintin është qështje, a i dha versionin e fondit për përfshirin e tyre në menagjimin e Butrintit, si, si të duk përgjigja dhe shqecimi që kishe përsa i takon mos përfshirin se arkeologve Shqiptarë në projekt. Jo, unë në fakt pash vetëm atë pjesën e... Butrintit. Butrintit që Zoti Granov tha. Uh, Përsërim betëm uh, uh, asaj që kam insistuar. mund të them që pyte tuaj dhe përgjigja ishte do në përgjigja ishtë e mjaftë uh, e cegët të tosha, sepse duke që Zoti Granov nuk është i fushës dhe nuk e njef që është një butrintit. Uh, I gjithë problemi që uh, ka dalë nga kjo histori, është uh, fakti që butrindin manajohet tashme nga një fondacioni i ri i kryuar për kërish nga ADF-ja, kur ndërko, ne, unë dhe mjaftë kolektë të tjerë, kemi ngritur shqecimin që butrinit duhet manajohet nga autoritetet shqiptare apo nga një fondacion shqiptar i cilin pasaj bashkëpunon me shumë fondacion A, të e ndërruar. A i është fondacion shqiptar? Pra, do tjetë qeveria që uh... të aminajohet? Kjo është një strukturë? Kështu, po i referohem përgjigje së Granov. Jo, zote Granov nuk e tha ato, po të dërgjonit, zote Granov thoshtë e ui, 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 pra ne, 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 vazhdimisht. Uh, dhe në fakt, dërgjishë të shqiptarët, dhe atë dërfëja mund tjetë, pa tjetër, pjesë shumë e rëndësishme e, e, e përfëshirës në këtë uh, proces, por kurse si, një fondacion i cili ndryshoj ligjin, shkrujti një plan managjimi. Ligjin e dërshon parlamentin jo fundacioni. Loboj për të përmirësuar një ligjë që ndryshoj nuk ligjin për të jo, për të ndryshoj, ndryshoj ligjin për hap të hapur rrugë menaxhimit të trashëgimisë kulturore dhe me fonde private, pra fondacione private, gjë që në mendimin tim krijon një precedent rrezikshëm dhe për qendra tjera. Shkruajti një plan menaxhimi, i cili i the po është një plan tjetër menaxhimi që kishte shkruar pra DF-ja para 5-6 vjetësh, ku sipas përfaqësuesit të tyre janë harxuar 500 euro, i cili është një plan i cili nuk pati asë një her i, i, uh, implementim në butrinë, sepse nuk do një VKM, dhe tani është bërë një plan tjetër managjimi, pas një specialist shqiptar të përfëshirë, kostuat që butrinë të të managjohet nga një fondacion okay, privat. Martë, ky është, ky është qështja... për... që është... Më bëri për shtypje diçka të granov që do doja dhe, dhe komentin tuaj, ti e një mirë butrinë të i nke punuar atje. I dhanë fund korupcionit, tha mm. kreu i fondacionit, N kufitimet fok nga biletat nuk shkonin për butrindit dhe për mundit dhe shprejnë e famshme që djeli ju disinfektanti më i mirë. Në fakt, në fakt, më më përqejo kjo, se publikisht më kam uh, ngritur shumë herë shqecimin që managjimi bilitat dhe butrindit ka qenë uh, proces korruptiv. Por, duhet të thënë që... Pra Zodë sa në bëjtë vërtet, ka bërë këtë? Sa një të vërtet, por nuk i ka dhënd fund pjesës korruptive, pra djeli që Zoti Granov kërkondet të shpilqente, nuk ka shpilqyër, sepse edhe 2 apo tre vitet fundit, do thosha unë për shumë, ku kam bërë një memo për ishë ministrën Kumbara, ku i thosha që biletaria për shumë, që zote Granov për mëndë, 6 muaj që nuk punante. Pra nuk do të thotë që ti të vendosësh një kuti të bukur, por është i gjithë procesi i managjimit të të ardhërëve. Struktura me cilën kemi punuar me qeverin është e atil që ky plan menagjimi do të këshiloj qeverin se si ta mirë menagjoj projektin Shuko. dhe ti raportojmë qeverisë. Atere, Për plan e managjimit ka shumë vërejti, nga shumë socialistë të ndërruar, duke përfëshirë si profesor Ceka, si profesor të tjerë, si Gora Solar, që juve një fi mm -hmm. qështjën e tjerë tjerë. Nuk është thjeshtë qështja që plan e managjimit është, është i cekët, nuk prek të gjithë parkun, prek të vetëm qëndrë këllë gjike e tjerë tjerë. Por, kër, por, thot, specifikisht, që duhet të kriohet një fondacion i cili managjon parkun e butëndit. Uh, duhet të them që një bordi tjilë është kriuar që vitin 2000, ku brënda këti bordi janë institucionet kërësore Shqiptare dhe UNESCO, ku adhe ADF-a -ja mund të ishte pjesë shumë e mirë, pra ishte pjesë të gjithë procesit, por jo procesi vetë. Pra kjo është fondamentali që ne ndajemi. Po kështu, si profesusi ADF-ës dhe Zotik Ranov, ngritëm për sëri një qështje ku butinit dhe duhet vizitohet nga shumë të huaj, gjë që është e, e, diametralisht e kundër me atë që pëndohë sot në qëndet arkeologjike në gjithë botën, ku kërkohet ullja e numrit vizitorve, sepse rritja e numrit vizitorve ndaj qëndrave arkeologjike, dëmton qëndrën arkeologjike në mënyrë të reparish parushme. Pra dhe koncepti të tyre për të bërë butrin një davos, si qëta profesusi i ADF-ës, është një koncept totalisht i gabuar, i cili mendoj unë nuk i nevojitet butrinit. Debati vazhdo. Sigurit. <laughs> Auron tare, falem dhe i tishe këtu. Falem